Lirë Metës, i cili ishte koka e dytë, do më thënë, e gjarëprit, pas Ali Berishës, në, në korupcionin e lartë shtetëror, do më thënë, ishin dy koka të cilat nuk mundi t'inda një dot, edhe povënojë shumë. Korupcioni i Lirë Metës eshte i pa imaginushëm, varfërimi i shqiptarve prej grabitjeve të i Lirë Metës eshte me të vërtet e, e, i dhimshëm, kështu që në këto aspekt do më thënë e prisnim. E në qartë. Mirë, në nërmazat e para, si pas një fëtimit zhurtarë të spaku, të shpërvuar se ish ministri, që aso kohë, shkoni i ekonomisë, të rektis dhe një gjithikës, i ka përdorur autoritetin dhe influencen e ti për të ndërhyrë në procesin e lidhjes së kontratës në nërmjet shëgjëris dhja dhe kompanjes që e shpërndarje. I më ka kërkuar nga dhe ka pranuar shumë të konsiderueshme parash nga Zoti Kastriot Ismaile gjatë periudës kura im bante funksionin e ministri duke konsumuar kështu elementet e vepr të, të lartë shtetëror ose të zgjedru vendor parëshikuar nga neni 260 vjeti kodit penal. Duke parë me vëmëndje të gjitha uh, pikat për cilat ka akuzan dhe Zotit Meta, sa rezikon realisht, uh, sa vite burg mund të rezikoj ishë presidenti Republikës? Por a i për korupcion pasiv i cili dënimin e ka nga 4 vjetë dherin 12 vjetë burg. A i akuzohet për pastrim produkteve De... që rjedhin nga inkrim dhe që në maksimumin e dënimit dhe dhe në 15 vjetë burg por a i ka edhe mos deklarim, ose të deklarim ardurave, të rem pasuris, të të ardurave, e cila shkon dheri në 4 vjetë burg. Kështu që e ka perspektivën të zezë. Që do thotë këto këtë bëjnë një mbledhje shumatore, e gjithë të mbledhje më të lartë? Po nuk tje petë maksimalja, edhe këshu nuk betë mbledhje arthmetike, gjithmonë mor mm gjukatat -hmm. në raset tila, japin dënimin e mm -hmm. rend të shtuar, zakonisht, dhe dënimi i mirën bje mund tjet, që mund të bje fjalla mund tjetë tjet? për pastrimin e produkteve që rjedhi nga një krim, që mund të shkoj dherin 8 vjetë e 10 vjetë, dhe na 15 vjetë që është maksimalja, dhe pastaja për korupcionin që është dherin 12 vjetë, që ka mund tjapi bje fjalla 8 vjetë, edhe 10 vjetë edhe 8 bëhen 18 vjetë, Për, uh, pastri, për uh, uh, mos deklarimin Tardrë e të tardëve, po uh, deklarimin e rem, mund të shkojë në 2 vjetë, mm -hmm. edhe në bashkim të dënimeve mund të vej gjithsej dhe më then, 15 vjetë njerë pa tjetër mund të shkojë. Në ja kuptajë. Ok, pika e dytë e spakut, nga jetimit ka rezultuar se shteta si imë në sajtë funksionit të ti si kuretari kuvendit dhe bashkëshortja e ti. Monika Kryemadhi, si deputete e kuvendit në vitin 2014, kanë përdorur influencën e tyre me qëllim futje në tregun e fibrave optike si dhe lidhjen e marveshjes e interkonjekcionit midis kompanis UCE i në cë dhe një kompanie private telefonike celulare. Si rezultati kësa influencet të palishme, thot spaku, subjektet në jetim imë dhe më kë, kanë përfituar pjesën e tyre në përqindje nga fitimi kompanis ka dyshime se kanë konsumuar veprën penale të korupcionit pasiv, të zyrtarve të lartë qëtetrorë ose të zgjedurve në bashkunim për të ndimuar edhe një person tjetër në netim për gjë i cili akuzohet për të njëtën vepr penale. E në tojtë të cilët uh, përmëndët edhe korupcionin pasiv, apo jo, avokat? Po, korupcionin pasiv edhe këtu, po? por kjo është 2014-ës, mm -hmm. uh, në faktë, uh, Këtë materiale ka patur të pasër spak me provat e tjera, por spak me këtë uh, përgjënë ka edhe problemet tjera, sepse, sepse këj përgjëja uh, uh, i ka kurube përgjënë, uh,